Pra, mund tjetë edhe një perëndim politik, ky i Kurtit. Le të vazhdoj, zonjë. Por një politikan është kokë ngjeshur dhe nuk pyet për interesin e vendit të vet. Më shumë se sa për interesin e tij, ai rrezohet. Por e nuk e dim. Vazhdon Kurti të jetë i sërbë, apo jo, se ka qenë kur i sërbë, jo e dini. Ka ndalë dokumentet. Prandaj është mirë që të jetë i ekuilibruar dhe të dëgjojë Washingtonin. Pastaj do të rrezohet, do rrezohet në Kosovë, nuk do rrezohet në Kosovë, kjo është çështja e votave të shoqërisë së Kosovës, shqiptarëve të Kosovës. Qartë. Si është një rolin e Shqipërisë në këtë situatë, le të themi, konfliktuale? Ska rol Shqipëria, kryeministër që parol. Ska rol, keni parë gjë? Ndaj pyes, si e shini? Heshtje, silencia. Nuk e di pse është kjo heshtje. Ndoshta kanë thotë nuk ka pse ndërhyrë në punët e brendshme të Kosovës. Por gjithmonë duhet parë interesi i shqiptarëve në Ballkanin Perëndimor. Nuk janë të shkëputur. Interesi i Kosovës me interesi i Kosovës me interesin e Shqipërisë në botën shqiptare në Ballkanin Perëndimor nuk është shkëputur. Duhet ketë koneksion, duhet ketë lidhje. Lidhje politike, lidhje ekonomike, të gjitha të cilat mungojnë. Tani kush e ka fajnë, Rama apo Kurti, këtë nuk e dim. Por të dy kryeministrat e shqiptarëve, të paktën ky është mendimi im, qofsha i gabuar, nuk kanë aftësi ndërkombëtare. Të paktën se ndojnë tek pjesa e diplomacisë, po thoni. Një minutë lojnë, zonjë. Nuk kanë qartësi ndërkombëtare. Kjo është për t'i ndihmuar, më thënë, për të mos i atakuar. Se ndryshe, po të vazhdojnë këshu, jam me kundështarët e Shqipërisë. Me ish pushtusit e tokave shqiptare. Po, njerë për njerë do t'a quajnë pa aftësi. Dhe më thënë, nuk ka kuptu e shmërit të qartë në optikën e vetë, në lidhje me të drejtën ndërkombëtare, me marrëdhënien ndërkombëtare, me forcën e Amerikës, me aleancat e NATO-s, etj. Etj. Apo të apranojmë që nuk janë se janë të rinjë. Po të vazhdojnë në kuptohet që për dikë tjetër luajnë. Qartë. Për kundërshtarët e Shqipërisë, kuptohemi. Do të kalojmë në një tjetër diskutim. Fredi Beleri, eurodeputet, tashmë ka mbajtur fjalimin e parë si eurodeputet grek dhe në fjalimin e ti u dukë si kur kanë nxirë, le të themi, në thonjza Shqipërinë, duke mbajtur një fjalim ndoshta edhe deri diku sulmues ndaj shqiptarëve, ndaj Shqipërisë. Një emocion i madh ka thënë fillimisht është për mua kjo fjalë e parë në këtë institucion. Pasi dola nga burgu ku qëndrova për 16 muaj. Dhe më pas thot situata aktuale në Shqipëri tregon se si reformat mund të kthehen lehtësisht në bomba totalitare për themelet e një shteti demokratik. E ka marrë loqe. Si mund të përgjigjem këtyre? A e është një ignorant. Por nuk është dobësia e tij. E kuptoni se me ka punon politika greke? Nuk ka shkërqyer në njerë politika greke në lidhe me Shqipërinë, sepse ka teritoret shqiptarët pushtuara, ju e dini. Dhe ka frikë gjithmonë. Ka frikë, tani e ka frikën të qamëria, sepse ka folur kryeministri shqiptar për qamërinë, po ka folur edhe politika amerikane. Gjithë frika tani do të flasim tamam për politikën. Gjithë frika tyre është e qamëria. Çdo ndodhi me qamërinë, tokë shqiptare. I kanë shpërngulur nga tokat e tyre. I kanë hequr nga vendi i tyre. Vendi i tyre etnik, shekullor, se atje etnik janë shqiptarët, slavët kanë ardhur në shekullin e 8. Këta janë etnik atje, shqiptarët. Edhe në Greqi arvanitasit janë etnik. Gjithsesi, marrëdhëniet me Greqinë mbeten të tensionuara, të ngrira, le të themi. Nuk kemi parë vizita zyrtarëve të lartë grek në Shqipëri, po as të zyrtarëve të lartë shqiptarë në Greqi. Po të bëjmë një pyetje, faji kujt është? Ka faji Shqipëria gjë? Jo. Ka faji politika shqiptare gjë? Jo. Ata, le t'i bien frangalles, ku që pyetën?
Ne i kemi marrë gjithë. Janë të shtetë shqiptarë, sonë Balkanin perëndimor, zonjë, dhe i kanë trembur shumë Greqinë. E kam thënë një herë të ty, për e them prapë. Se mund të dali dhe një tretë. Ata kanë frikë të çamëria. Se Rama, mbasi u shpallë pavarësia e Kosovës, shkoj në Greqi dhe foli për çamërinë. A jeni dakord? Të tëra këto tani prapo i përsëris, vinë dhe konvergojnë në një pikë. Cila është pika? Ata kanë shqetësim të madh në lidhje me çdo bëj Shtetet e Bashkuara të Amerikës për çamërinë. Tani, kësa pyetje si i përgjigjem unë. Politika amerikane ka domosdoshmëri etninë shqiptare në Ballkanin Perëndimor. Do ta vijoj luftën për çamrin Washingtonin një lloj siç vazhdoi për Kosovën, këtë nuk e dim. Shenja nuk kemi, por pa presim të shikojmë si do vend ngjarje. Qartë. Dhe për të kaluar pak tek ngjarjet në Shqipëri, tashmë ish kryeministri zoti Sali Berisha është nën akuzë, është i pandehur për korrupsion pasiv. Do doja një koment nga ana juaj. A mund të vijoj të jetë lider dhe kryetari i partisë më të madhe opozitare në vend në kushtet e izolimit, aq më tepër që e pret një proces i gjatë përpara dhe zgjedhjet janë fare pranë? Ai nuk ka shkelur statutin e partisë vet, atë e di partia e tij, zonjë. Ai nuk ka post shtetëror. Zonjë, është post të partiak ai? Patjetër, po sa do t'i shërbente, le të them. Nuk fola juridikisht, po sa do t'i shërbente? Partinë Demokratike e dëmton. Po ata nuk çajnë kokë, le të vazhdojnë, çfarë do të them? Zonjë, është vullnet politika. Ku di unë ata ambasadorët të marrin tendencë anti-amerikane, ose të shkëputen drejt Rusisë. Ku di unë, të bëjnë që duan, nuk di gjë. Nuk mund të themi, këto janë hipoteza. Por, ajo që dim ne është kjo, që po dëmtojnë, për që duen. Si ishin ju, le themi, zgjedhjet e ardhshme? Ku? Në vend, në 2025, duke patur një, le themi, një opozit të përçar, tashmë është krijuar një tjetër kamp opozitar, një grupim i ri opozitar. Por çfarë do të ndodhë realisht? Do të arri opozita shqiptare që le të themi të triumfoj, apo do t'ja bëjmë më të lehtë rrugën Ramës për një mandat të katërt? Shumë gjatë pyetë. Dioni, dëgjoj të themi gjë. Ose mund t'i ndaj një tre pyetje, këto s'ka rëndësi, mirë bërë. Dioni, dëgjoj të themi gjë, që Partia Socialiste është absolute këtu. Në më jam e djathë, jo e dini. Po. Së mund gënjej. E djathë është e përqarë. Kush e përqao, ju e dini. Pse o përqao, ju e dini. E lideri saj është i arrestuar për korupcion. Të gjitha këto janë rënje pikësh dhe mbi të tjera të pastaj nuk kanë lidhje me Washingtonin. Mund të fitoj do një lëvizje anti-amerikane në Shqipëri? Pa mundësi absolute. Atëre, çfarë do ndodhi? Nuk e di. Ajo është parti e tyre dhe ata e dinë ata, nuk mund të ndërhyjnë në punët e tyre. Ata mund të mendojnë që ky është lideri i tyre historike, këtë do mbajnë. S'po duhet fare kjo. Por unë them që socialistët janë të forcuar. Ne kanë cik prapë. Do t'i bashkojnë i grupimit më të ri opozitar? Ja, deri tani nuk kam në një intencion, në një qëllim, po të shikojmë se do ecin ngjarjet, kemi kohë. Çfarë ju bënd që të mbeteni i tërhequr? Çfarë nuk ju bind, zoti Ngjela, duke qenë se ju e keni energjin dhe ambicien për të përfshirë në politik? Nuk është ajo, jeri ju pret të sqarohet situata. Është optika e zonjë që të... Prisni kushtetuesen për ndryshimet në ligjin zgjedhor? Ndoshta? Po, i pres të gjitha drejtimet, është optika ajo që në mban drejt në rrugë. Në qofë të optika prishet ose do vësh syze, ose pastar edhe me syze nuk e së ndonë, do marrësh një njëri që të drejtoj nga dora. Më kuptoni. Keni patur një ftesë konkrete? Jo, jo, nuk jam në bisedime ende. Zoti Ngjela, ju falenderoj shumë për të gjitha informacionet, opinionet, detajet që ndani me ne. Faleminderit. Kënaqësi t'ju kisha në bisedë. Do shkëputemi për një hapësirë fare të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak.